Në kuadër të përgatitjeve për sezonin turistik, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Shkodër ka kryer verifikimin në terren të strukturave të shërbimeve në plazhin e Velipojës, duke i ballafaquar me dokumentacionin e administruar nga institucionet përgjegjëse. Në përputhje me vendimin e Këshillit të Ministrave numër 649, datë 26/10/2024, për kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë të stacionit të plazhit, përcaktohet se të gjitha strukturat e përkohshme të shërbimeve duhet të çmontohen në përfundim të sezonit turistik, përveç instalimeve sanitare, publike dhe në bazë të kësaj VKM-e, strukturat që lejohen në brezin e shërbimeve të plazhit duhet të jenë të çmontueshme, strukturat e lehta në mënyrë që të magazinohen në përfundim të procesit turistik. Në këtë kuadër u bën thirrje gjithë operatorëve dhe bizneseve që operojnë në plazhin e Velipojës të procedojnë me çmontimin vullnetarisht të këtyre strukturave deri me datën 5 mars 2026. Ky proces synon garantimin e një administrimi korrekt të hapësirës publike bregdetare, respektimin e ligjshmërisë, si dhe përgatitjen në kohë për sezonin e ri turistik.